Punëtorët nga Ballkani japin kontribut të madh për tregun gjerman. Rregulloria e Ballkanit Perëndimor ka sjell qindra mijëra punëtorë nga vendet e rajonit në Gjermani. Por si shikon ata ekonomia gjermane? Eksperti Vido Gajstone bën një bilanc për Deutsche Welle. Deutsche Welle, zotri Gajstone, tregu gjerman i punës nuk ja del dot pa fuqinë huaj punëtore. Rregulloria e Ballkanit të qeverisë gjermane ka sjell vitet e fundit mijëra punëtorë nga Ballkani Perëndimor në Gjermani. Si do ta vlerësoni ecurinë e saj deri tani? Për më shumë info, vizito www.punsohu.eu.